Thënë drejtën me këta problemet që pat me kasin edhe me dënimit nga UEFA, kam thënë që do të jetë një skuadër nofta sa për të përcruat numrin e kampionatit. Më dhe të nga tjerë se s'kanë objektiva për në Europë, presidentat, thosha që edhe largimi shumë lojtarëve u banë në fillim kampionatit, më lëra si të shikoj takimin e Superkupës me Laçin, me të vërtet krijova, me të vërtet një respekt përsëri që kjo skuadër përsëri për Fronin. Edhe me bëha qefi shumë që në drejtimin e skuadrës ka ardhë kë Orges Shej, që është nga kja frym e grupit, pra që ishte disa viteve rreshtë kampion, 5-6 vjetë kampion me këtë grup, edhe pamvërsi që është i ri, kjo është një anë pozitive. Grupit tjetër, ose anë tjetër e mirë, është që në grup janë disa futbolista që janë afru për perspektiven, pamvërsi se nuk janë aktivizu në vitet e kalume, por ju lë rastin të momente dhe ata kanë mentalitetin e grupit tjetër që kanë dhe janë të u përfërcu jashtë zakonisht mirë dhe menoj që janë pretendent serios për sëri për kampionatin.